Qëllimi jonë kryesor është unifikojmë votën. Qëllimi jonë kryesor është që opozita të dalë e bashkuar. Do të ishte gabim shumë i rëndë nëse opozita do të përballej me shumë kandidatura në bashkitë të ndryshme të vendit. Ndaj, ne kemi marrë të qëndrim për të krijuar unitetin, bashkimin, por dhe për të pasur një blok të fort opozitar përballë keqeverisë dhe regjimit që Rilindja ka vendosur. Mendoj që është një strategji e cila i shërben qëllimit kryesor për të rikthyer llogaridhënien në këto bashki, por nga ana tjetër për të kthyer këshillat bashkiake në parlamentet e vërteta vendore ku të dominojë debati. Ne shikojmë sot nuk ka debat në këshillat bashkiake. Nuk ka asnjë bishikoni të gjithë vendimet që kalojnë me vot unanime në raport me kërkesat e kryetarit bashkisë. Ndaj duhet të rregulluar kjo situatë për vendosur balancat me qëllim të ketë një përfaqësim të opozitës dhe përfaqësim të njëtos. Do t'i votojnë pra antarësia e Partisë së Lirisë, do t'i votojnë kandidatët e Partisë Demokratike, jeni të sigurt që do të shkojnë drejt logos së PD-s apo çfarë do lloj logoje do të vendoset sepse ende ka një debat në gjykatë për këtë çështje? Ne kemi bërë të qartë që do të mbështesim kandidatët e dalë nga Partia Demokratike dhe opozitat si kandidatura të cilat do të kenë integritetin e tyre të lartë për të përballur me këtë keqërisje dhe me këtë sistem. Dhe për këtë jemi qartë, jeni të bindur, do kenë mbështetjen maksimale të Partisë së Lirisë dhe është e qartë mënyra se si funksionon kjo parti, mënyra se si është organizuar, është një parti e cila e ka treguar qartë se qëndron korrekt në raport me marrëveshjen, raport me qytetarët. Për ne ka vetëm një marrëveshje. Marrëveshja është kthimi i llogaridhënieve në bashki dhe kthimi i këshillave bashkiake në parlamentet e vërteta vendore ku dominoj zëri qytetarit.